Se i vinte keq, pse po i nuk i dha shumë forcë, se kështu është mirë, po si dite nga mrapa të ulët si femër, po. Gjitha Edhe unë i thash jo, unë kështu nuk jam, edhe po flisnim për gjëra, debate. Dhe ajo që po mbronte mirin pastaj, edhe i thash, oj Briken, a e ke shajte qa si ke thënë deri dje, jo po mirë, jo po, kjo që na bonte, jo po si Selina kështu mirë kështu, dhe aty, sa i thash diçka, direkt, jo po miri, Avash. Ej. Mendon se e kanë diskutuar Po. nominimin e Mateos? Ndoshta me sy. Por Brikena ja ka bo kastile sepse nuk e don në këtë shtëpi. Nuk besoj që e kanë Je, po të mos ta diskutuar. donte në shtëpi, nuk ikte t'ja jepte situatën dy herë gjatë javës. Atëherë po bën show. Po bën show, po. Normal, e ka thënë I vjen more edhe mirë. vetë. I vjen mirë Ka atëherë. ngrit Brikenën, thot edhe ka Mateo ka ngrit sepse Mateo është i vërtet. Edhe shumë publiku e djalë ka Flori. pa absolutisht. Jo, Dakord, real, po kjo është nejse, tjetër. ti Unë kam Nejse, në për marrëdhënie mënyrën ti e se si ke- hyn, unë s'jam dakord që asnjë Okej, djalë thotë ti- që unë kam qenë me X vajzë. Kur? Tu qa s'ka thënë. Unë dihet, ndoshta mund të kem qenë me dikë që ndoshta dihet edhe jashtë, Jo, kur s'do ati të ja përmend si pyet, emrin. ati ja pyet kënje.